Një prej kryetarëve me të cilën njihemi për më se 20 vite dhe kemi bashkëpunuar edhe në cilësi të ndryshme, kështu që nga puna e tij e deri tanishme jam e bindur që qytetarët e Lipianit kanë me çka të krenohen dhe se edhe projektet e tjera për të cilat më informoi sot kryetari Ahmeti do të vazhdojnë dhe do të përmbyllen me sukses. Ka fusha të ndryshme të cilat janë natyrisht të interesit të qytetarëve të kësaj komune për të cilat diskutuam, nga fusha arsimit tek fusha e zhvillimit ekonomik, diskutuam për rëndësinë e krijimit të mundësive të reja, sidomos për rinin, në mënyrë që ata të rrinë në Kosovë, ta zhvillojnë potencialin e tyre në Kosovë, të është komunë që ka ofruar një mundësi të jashtëzakonshme për bizneset, janë mbi 2000 biznese që operojnë këtu, disa prej të cilave do t'i vizitojmë sot gjatë ditës. Diskutuam edhe për mundësitë se si investitor të jashtëm do të mund të investonin qofshin ata shtetëror, qofshin investime të huaja direkte në komunën e Lipianit. Informova për sukseset e deri tanishme, arritjet, projekte që po zhvillohen në teren, natyrisht dhe për sfidat dhe për çështje tjera me të cilat pa, pa la faqomi si pushtet lokal.